Lidhje me atë për çfarë akuzohet Semir Tahiri, a ka lidhje apo s'ka lidhje me atë që kam thënë unë? Ato nuk e që janë të provuara edhe publikisht nga shtypja apo edhe nga procesi gjyqësor i Katanias, ku Semir Tahiri arriti ta shkëpu emrin e tij falë ndërhyrjeve të fuqishme me miq të fuqishëm, avokat në Rom, nuk do i themi emrat sot se do vi momenti. Dhe kur akuza është e njëjtë për të njëjtin grup, kur edhe në Shqipëri po bëhet përpjekje maksimale, sforzo nga prokuroria që ta lidhi me të njëjtën çështje, atëherë e njëjta akuzë është. Ato fjalë kam thënë unë. Thjesht Semir Tahiri merr të Okay. pjesën dhe mbronte trafikantët. Kaq, trafikantët sot janë burg, Semir Tahiri është në akuzë i lirë dhe halekët.